Islami në përmjet haditheve një Paracitja e burimeve të hadithit në periudhën e par Tabinët, brezi pas sahabve, që kanë jetuar nga fundi shekullit par e dirin vitet e parat shekullit të dytë pas i gjëretit ose me fjal të tjera në e sahabve që kanë jetuar në viset të ndryshme të qoqiris islame kanë marë përsi për një obligim të nënsishëm për bartjen në e haditheve të pejkamberit pa që qovën bitë Në këtë periud, akoma nuk egziston të përkatsia të një shkollit saktuar juridike, me dheb, prandaj dhe këta persona ja konsideruar si udhërëfyës të njerëzve për qështjet fetare, dërsa djetarët e adithit nga brezi i tabi i tabiinve, ndjekësit e tabiinve, që kanë ardhur pas tyre, pa të filluar punën për kodifikimin, të duin dhe klasifikimin, tasnif e aditheve. Si pas vlerësimit rame Hurmuzit 970, te klasifikuesit e parta dithit bën pjesë këta emra. Malik i bën Enesi 796 në Medin. Abdul Melik i bën Abdulaziz El Gjuregji 767. Dhe Sufjan i bën Ujejne 814 në Mekë. Sufjan e Theuriu, 778, Ibn e Bi Zajde, 809, Muhammed Ibn Fudajli, 811, dhe Ueki Ibn Gjerahi, 812 në kufe. Abdurrahman El Eudaiu, 774, dhe Uelid Ibn Muslimi, 811 në Sham, Siri. Said Ibn Ebi Arube, 773, Rebi Ibn Sabih, 777, dhe Hamad Ibn Seleme, 784 në Basra. Halid Ibn Gjemili, i njërë si El Abd, Mamer Ibn Rashidi, 770, Ebu Kura Musa Ibn Tariku, 818, dhe Abdurezaku, 827 një men. Hushem Ibn Beshiri, 800, në Vasit, Abdullah Ibn Mubareku, 798, në Meru dhe Horasan, dhe Gjerir Ibn Abdulhamidi, 799, në Rej. Pa dyshim që më i njohuri mes këtyre musanifëve, klasifikuesve, është Malik Ibn Enesi nga Medina, Ashtu si bashkohësit e ti në veprën El Muata, kra hasaditheve të pejkamberit pa që qovën bitë ka lënë vënd edhe për thënjet e sahabve, për fedvat, konstatimin ose për gjigje fetare e tabinve, madje edhe për mendimet, qëndrimet e ti vetjake. Si rridhuj, imam Maliku në veprën e ti, që e kam darë në kapitë juridik, ka bashkuar hadithin me fikun të drejtën islame. Bashkohu si iman Malikut dhe njëndër imamët e shquart me dinës Suleiman ibn Bilali, thot se iman Maliku në përgatitjen e El Muawatës ka konsultuar 4.000 hadithe dhe më styre ka zgjedhur hadithet që janë më në ujdi me interesin publik të muslimanve dhe që mund konsiderohen si shembuj për nga aspekti fetar dhe kësisoj i ka bërë pjesë të kësaj vepre. El Moawata, një vepër që përfaqëson kalimin e shkencës së hadithit prej periudhës së mendimeve të lira të jurisëve musliman, në periudhën e mëvetësimit të shkencës së hadithit, është klasifikuar si pas kapitujve të së drejtës islame dhe si e til kanë dikuar dukshëm të burimet e hadithit në shekullin e tret pas i gjëretit. Për rjedhuj, si që ka theksuar dhe Ebu Beker ibn ibnul Arabi një 1.129, El Muawata është vepra e par që është marë për shembul në klasifikimin e haditheve dhe është thelbi i veprave të më vonshme në këtë fush. Ndërsa vepra e Buhariut është vepra e dytë më merëndësi pasaj. Dietarët e më vonshme të hadithit si Moslimi dhe Tirmiziu i kanë klasifikuar veprat e tyre si pas shembulit të tyre. Si në veprën El Muwata të Imam Malikut, ashtu dhe në veprat e tjera të shkruar në shekullin e 2 të Hijretit, krahas haditheve të pejgamberit paqja e qoftë mbi të, janë evidentuar edhe thënjet e sahabëve dhe të tabiinëve. Ndërsa brezi pas tyre ka mbledhur vetëm hadithet e pejgamberit paqja e qoftë mbi të dhe veprat e tyre i kanë emërtuar si musned. Në këto vepra, hadithet janë bledhur duke marë si parim emrat e sahabve që kanë përsil nga pejkamberi pa që qovë bitë. Si rridhuj, te musnedet mund të konstatohen shumë përsilje që janë thika të besuashme dhe me zingjirë përsilë si shtë analizuar gjerëkë. Thuet se e Bu Dawud e Tajalisi, të tjinejzet dhe Ubejdullah i bën Musa e Lapsi, Janë djetarët e partë hadithit që kanë shkruar veprat lojt musned. Pastyre kanë ardhur klasifikuesit e hadithit Ahmed ibn Hanbeli 857, Ishak ibn Ibrahim el-Mandhali ibn Rahawih 853, Ebuha i theme Dhuheri ibn Harbi 829, dhe Ebusaid Ubeidullah Ibn i El Kawariri, 850. Pas këtyre, djetarët e adithit kanë shkryuar musnede ku kras emrave të sahave janë përmendur dhe emrate për cilësve të tjerë të adithit. Në asë njërën për këtyre veprave, adithet nuk janë ndarë në sahih apo daif. Më vonë, për cilët e evidentuara në trajtë përzirë në librat e më pashëm, janë klasifikuar dhe sistemuar në veprat e reja. Duke filluar nga qereku i dyti shekullit të dytë pas i gjëretit, e deri në fillimin e shekullit të katërt, ndoshta edhe deri në gjysmën e shekullit të pest, ka vijuar periuda e klasifikimit, tasnif dhe janë shkruar vepra në cilat hadithet janë klasifikuar në bas të temave, për cjeleve dhe autenticitetit të tyre. Pas periudhës së musnedve, Dietarët kanë filluar të përgatisin vepra me hadithet më të zgjedhura nga pejgamberi pa që qof mbi të. Vepra e parë që ka përmbledhur vetëm hadithe autentike, sahih, është shkruar nga Buhariu 870, kurse e dyta nga Muslimi 857. Ata i kanë radhitur veprat e tyre jo në bazë të përcjellësve, por në bazë të kapitujve dhe më pas kanë vendosur hadithet e pejgamberit paqja qof mbi të.